Po. Direkt. Qa flet? Se po më pyet Miki për një debat që pata që me Xenin dhe Kelly. Debat në të cilin Xeni dhe Kelly po më kërkonin llogari a kam unë apo s'kam unë një marrëdhënie me dikë jashtë. Ah, po pse llogari? E, Se nuk e kuptoj. As unë, po. Që do të thënë llogari? Ti qa di për këtë? Kam unë marrëdhënie jashtë apo s'kam? Qa të kam thënë unë, domethënë, Po, se ti s'ku nga... të di unë këtë? Po qa të kam thënë unë? S'ke apo thënë që ti s'kam? mua? Kemi folë ne? Kemi folë ne? Po s'kemi folë ne. Me ha, s'ka gjë. Jo, kemi folë. nuk di gjë. Nuk di gjë që kam, do më ti di që nuk kam marrëdhënie jashtë, apo që kam. Jo, që nuk e. Po nuk e di pse Xeni po më kërkon të llogarit, pra, bashkë me Kellin. Që nuk e? Që Që ka. pas kam marrëdhënie jashtë. Që ke marrëdhënie. Se tha ja ki thonë, ti. Po. Ja kam thënë unë? Jo, moj ti. Thonë, presupozoj që ja kam thënë unë. Ja Mbi të gjitha. Ti. A me fjalë fikse, a me fjalë të tjera, nuk e di. Po thuaj, kamerat s'janë te ne zakonisht. Ku na keni këta? Ah, A na keni regjistru? Një kështu, ru, Gjesti kur fle gjumë. Po, Gjesti do vjen edhe. një rungertën kur Një lanë rungertën. thikat, Pa, për shaka. Një run roz, temperaturën e rozit. Temperaturën e rozë. Qëndron. E kaq, s'ka Ndërsa më. një tjetër ruan flirtimet e E lajë. lajrtit. S'ka më. Nëse, për te batutave. Këto alternohen, Këto alternohen. sipas një cikli. Po, Sipas një cikli. po. E për te shakave dhe batutave. Ç'pun kanë këta? Kam unë marrëdhënie jashtë apo jo? Unë këtu kam marrë vetë. Duan të thyejnë Nëse ti s'do unazën. me thonë, Duan.